Krahina e lungjërisë është një nga trevat më të hershme shqiptare, e dalluar mjaft për vlerat që vendasit kishin në bujqësi, ndërtim, zejtari e tjerë. Ata mundun të përcjellin me mjeshtëri traditat e zonës, jo pak të njohura për shqiptarët. E kjo filozofi vendase për të trashëguar traditën e të parëve ka afro, tri dekada që ndoqi edhe familje Noti. Sot është mjeshtri i prodhimit produkteve ushqimore popullore. Trahana, lungjëria si dhe mielli i orizit, produkte këto të vlerësuara si mjaft të shëndetshme për fëmijët rritur. Fillimisht si një biznes familjar, në ideimin e teknologes Madalena Noti, e cila fatkeqësisht nuk jeton më, sot produktet lungjëria është një emër suksesi që përfaqëson një krahinë të tërë edhe një trashëgimi vlerash. Transferuar nga lungjëria e kemi prur të në Tiranë të gjithë objektin edhe përpunimin e trahanas edhe të mjellit të orizit që janë më kryesore plus produktet e tjera. Sigurisht që neve jemi këtu për të folur jo vetëm për cilësinë e produkteve tuaja, por edhe për atë që i mësojmë më së shumti në ditët tona gjatë kohës që ne konsumojmë produktet, për traditën, ajo që mbetet tradicionale duke u nisur që nga emri e deri te gama e gjëre produkteve. Do t'ju ndjekim në këtë rrugtim të shkurtër që të bëjmë në ambientet? Pa tjetër. Këtu jemi në pjesën e peshimit dhe të magazinimit të produkteve tona. E le të flasim edhe për eksperiencën tuaj të më shumë se 2 dekadave që ju jeni në treg, po bërni afër 3 dekada. 27 vite në tregun shqiptar nuk janë pak, në fakt, ju çfarë keni kuptuar? Pas gjithë këtyre viteve eksperiencë të vazhdueshme pune, ka qenë tepër e vështirë që neve kemi dalë sot në treg që na kërkon tregu. Deri dje e kërkonim neve tregun dhe sot na kërkon tregu neve vetëm nga cilësia, nga pasërtia, nga korrektësia dhe nga disiplina që kemi ndaj punës. Duke qëndruar tek cilësia, tek të bërit të një pune sa më pastër konform gjithë rregullave higjienosanitare pa diskutim sepse është një produkt që konsumohet, kështu që keni edhe një rregullore të brendshme. Këtu që unë e shikoj, na bie në sy në fakt edhe përpunonjëse të cilët marrin në dorë këtë produkt. Këto janë rregullat edhe kushtet teknike që neve, domethënë, kemi krijuar punëtorëve që të jetë sa më të lehta për edhe qoftë punëtorët të dalin puna dhe cilësia shumë e mirë. Nëse shtrohet pyetja cili është ushqimi më i mirë për bebat, ai është mielli i orizit. E nëse nënat pyesin pediatren se çfarë duhet u japin fëmijëve kur nisin të ushqejnë për herë të parë, me siguri përgjigja është me miell orizi. I blu. Kalojmë te procesi i sitjes dhe i peshimit. Tu shikohet tani që është e tharë plotësisht, e gjitha, tani do kalojmë te sitja. Pasi është bërë bluarja në mullit special që i bëjmë e aty, është marrë produkti dhe tani produkti do të sitet. Mbaruam gjithë proceset andeja, është produkti gatshëm që kalon në peshim edhe në ambalazhim për treg. Ky paketim është në sasin e 250 gramve. Neve do bëjmë gjithë shka, qoftë edhe me gramaturë më të madhe, dhe gjitha gjithët, po mbarët nga konsumi që do të bëjnë njerëzit edhe nga kërkesat që do bëjnë tregtarët. Kjo është, domethënë, gramatura më për anvisat që të mos të vejë dëme të mbaj atje. Këtë e konsumon dhe vetë në markete, supermarketet dhe gjithë tjetër. A është i mjaftushëm. Si pjesë e pandashme traditës shqiptare, trahana e origjinën e ka nga vendet e lindjes. Ajo është konsumuar kryesisht për mëngjes ose për darkë. Trahanaja është e pasur me minerale dhe ushqyes të tjerë që i japin asaj shumë vlera. Ajo përmban gjithashtu fibra që ndihmojnë në mbajtjen e kolesterolit në nivel të ulët. Për fëmijët, harrojeni drithrat e gatshëm në mëngjes. Zgjedhja më e mirë për ata është trahanaja me pak gjizë dhe vaj ulliri. Dietologët i vejnë notën maksimale këtij ushqimi të shëndetshëm, ndërsa një kupë trahana është mëngjesi ideal për fëmijët e vegjël. Filozofia është kjo, trahanaja e traditës. Këtë ka menduar që prej fillimit kompania Lungjëria, e cila ka afro 3 dekada në tregun shqiptar me këtë produkt, i cili është një nga më të preferuarit edhe nga emigrantët shqiptar.
këtu është masi ka mbaruar ciklet të gjitha andej dhe këtu vjen të më të peshimi punëtore të cilat unë i quaj duar harta, dhe më të ne marin këtu, e peshojnë edhe paketojnë edhe nxjerrin në kraun tjetër këtej dhe me magazinojnë për shitje. Folëm për dy produktet kryesore që i përkasin procesit prodhimit tu në ambientet e lingerisë. Në fakt, neve kemi përmendur pak më herët për një paketim më të madh se sa 230 gramsh. Përmendëm paketimin e tre anas 450 gramsh, që në fakt merre nga kryesisht edhe vendasit sigurisht, por edhe nga emigrantët që duan të gatuajnë produkte cilësore tradicionale edhe jashtë të vend. Meqense emigrantët vinë shumë rrallë edhe marrin një sasi të tillë që ta kenë me vete. Edhe është një gjë që është vetëm ndryshuar paketimi dhe krematura. Cilësia është e njësojtë. Keni menduar që përveç trahanas dhe millit orizit të zgjeroni gamën e produkteve? Po, kemi menduar, po ajo do një mendim dhe një projekt të sakt, të futim rrëshnicat, të cilat i përkasin këtyre produkteve në të ardhmen. Po ajo do një shpenzim, do një investim. Zotinoti, unë falenderoj shumë që na hapë dyert tuaja për të parë me transparencë të plotë se si prodhohet ky produkt për të shkuar deri në duart e konsumatorit në pjatë e për të kënaqur shijet e gjithë secilit, kështu që ne do të ndjekim drejt për drejt me recetat e produkteve tuaja pa diskutim, kështu që ju mirë presim tek këndi ynë i kuzhinës. Unë ju falenderoj dhe miru gjeqa.